informacionet që për shëndetje Nisida. Përshëndetje Nisida, vetëm pak minuta më parë, gjykata e Tiranës shpalli masën e sigurisë për Milena Deraj, ndaj të cilës saktoi arrest me burg për veprën penale të mashtrimit me pasoja të rënda. Seanca për Milena Deraj në akuzuar, sikurse thash, për mashtrim, u zhvillua me dyert të mbyllura për shkak të sekretit hetimor. Sipas pretendimeve që dha në sallën e gjyqit prokuroria e Tiranës, rezulton se Milena Deraj ka mashtruar familjen Ferracaku dhe i ka marrë asaj shumën prej 320.000 eurosh, me pretendimin se do t'u gjente dy avokat të suksesshëm, të dy ish prokuror, të cilët kanë ngelur në shkallën e parë të vetingut dhe ndërkohë janë duke vijuar betejën në kolegjin e posaçëm të apelimit. Bëhet fjalë për shtetasin Shiqyri Ferracaku dhe Abedin Ferracaku, të dyshuar për masakrën e ndodhur në Velipoj, ku pas debateve për çadrat e plazhit u vran 4 persona, përfshir edhe një djalë i cili punonte si punonjës i çadrave dhe nuk ishte asnjë lidhje në përplasjen mes bizneseve dhe grupeve kriminale që operonin në zonë. Për këtë arsye, Milena Deraj kishte marrë përsi pas prokurorisë që të ndikonte në sistemin e drejtësisë që dy Ferracakët, pra Shiqyri dhe Abedin Ferracaku, t'i shpëtonin dënimit me burgim të përjetshëm, sepse sipas ligjit të dy rrezikonin të dënoheshin me këtë dënim. Duke qenë se kjo dosje është në gjykim, në gjykatën e Shkodrës dhe sigurisht të gjitha gjasat për mënyrën se si po zhvilloi procesi, nuk kishte asnjë mundësi që ata të dy t'i shpëtonin burgimit të përjetshëm. Në ato moment familjarët kanë tentuar t'i marrin paratë mbrapsht duke argumentuar se ajo nuk u kishte dhënë zgjidhjen, ndonse i kishin dhënë të gjithë shumën që Milena Deraj kishte kërkuar. Në këto momente, vajza pretendon se është marrë peng nga grupet kriminale për faktin se më herët, pra është marrë peng dhe e kanë detyruar grupet kriminale për mos mbajtjen e premtimit për të hequr dy burgimet e përjetshme. Ajo pretendon se është kërcënuar me pistolet në kokë dhe gjatë kohës që është mbajtur peng, i është kërkuar informacion për gjithçka ndodhte. Më pas ajo ka pretenduar që krahas Ferracakëve janë edhe dy familje të tjera, Llanaj dhe Shytet nga zona e Vlorës, të cilat e kanë kërcënuar për faktin se po ashtu gjasat janë sipas prokurorisë të kishte ndërhyrë për të ndikuar në sistemin e drejtësisë dhe i kishte mashtruar ato për të ndërhyrë dhe për të ulur dënimet për të afërmit e tyre. Megjithatë, kjo është një dosje në fakt që mbar shumë sekrete hetimore, por derisa janë të përfshirë njerëz të drejtësisë dhe gjasat janë që pasi të kaloj masën e sigurisë për këtu, pra pasi të gjykata e Tiranës, por mbas edhe prokuroria të shpallin mos kompetencën dhe ta kalojnë në duart e prokurorisë së posaçme, përderisa ajo i ka bërë të ditur emrat e ish prokurorëve, të cilët do t'i prezantonte familjes me pretendimin se janë avokat të suksesshëm, e me gjas ata do të ndikonin edhe në uljen e dënimeve të përjetshme. Kjo është paka shumë fabula në lidhje me Milena Derajn, por gjithashtu ajo ka pretenduar një mas më të lehtë sigurie, duke arsyetuar se është nënë një fëmije të mitur e për këtë shkak nuk mund ta lërë fëmijën pa praninë e saj, sepse nuk i ka mbushur ende 3 vjeç, por të gjitha pretendimet e gruas së akuzuar për mashtrim me pasoja të rënda janë rrëzuar nga anë gjykatës së Tiranës, e cila ka caktuar masën e sigurisë arrest me burg. Loti, faleminderit shumë për informacionin. Ndërkohë, nderuar shikues, do të shkojmë njëherë te komisioni.